Një ditë pasi kancelarja Angela Merkel bëri një thirrje emocionale për gjermanët të pranojnë kufizime më të rrepta kundër koronavirusit, vendi regjistroi një numër rekord prej mbi 23.600 rastësh. Kryeministri bavarez Markus Söder propozoi izolim të plot nga Krishtlindje deri në 10 janar, ndërsa Instituti për Sëmundjet Infektive Robert Koch paralajmëroi se rastet dhe vdekjet nga COVID-19 pritet të rriten gjatë javëve në vazhdim. Situata vjen të jetë shumë serioze dhe është përkeqësuar që për javën e kaluar shifrat rriten prej javësh e madje tani me ritme edhe më të shpejta. Kjo është shumë shqetësuese. Edhe pse Gjermania ka shifra më të ulta se disa shtete të tjera europiane, të njëjtën raportoi një bilanc prej 440 humbje jetësh, që sipas Merkel është i papranueshëm. Të jetë alarmante paraqitet situata në Suedi. Në kryeqytetin Stockholm, 99% e shtretërve në terapitë intensive janë të zëna. Për herë të parë që prej shpërthimit të pandemisë, drejtori i kujdesit shëndetësor për rajonin e Stockholmit bën apel për ndihmë. Koronavirusi u ka marrë jetën më shumë se 7200 personave në Suedi. Në Francë, kryeministri Jean Castex pritet të njoftojë lehtësim të kufizimeve, por jo aq shpejt sa ishte planifikuar. Parlamenti Çek votoi për zgjatje të gjendjes së emergjencës pas regjistrimit të gati 9000 rasteve të reja. Slovakia ndërkaq urdhëroi që shkollat dhe shumica e dyqaneve të mbyllen për të paktën 3 javë, duke filluar nga 21 dhjetori.